Surja El Gjethje e Gjunjezuara Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit më shirë plotit Hamim Ky liber është palur pre Allahut Të plot fuqishmit dhe të urtit Me të vërtet në qjej dhe në tok Ka shenja për ata që besojnë Edhe në krijimin tuaj dhe të kafshëve të shpërndara në tokë, ka shenja për besimtarët e bindur. Edhe në ndërimin e natës dhe të ditës, edhe në ujën që Allahu e zbret nga qieli, duke gjallëruar në përmjet ti tokën e shkretuar, edhe në ndërimin e erarave, ka shenja për njerëzit që mendojnë. Këto janë shpaljet e Allahut, të cilat ne i t'i tregojmë ty më tërë të vërtetën. Atëherë, në qëfar fjallë është të tjera, do të besojnë ata, nëse mohojnë Allahun dhe shenjat e ti. Mjerë Gjunahqari gënjështarë, a i dëgjën shpaldjet e Allahut që i ledzohen, e përsëri ngulmon në mëndje mëllësi, si kur nuk i ka dëgjuar ato, jepi lajmin për dënim të dhemshëm. E kur merë vesh diçka nga shpaljet tona, a i përqesh, për njerëz të til, do të ketë dënim poshtërruas. Par atyra është gjehenemi, dhe nuk do të vi në ndihmë asgjë nga ato që kanë fituar, apo nga ata idhuj që i kanë marë për mbrojtës në vend të Allahut, ata i pret mundim i madh. Ky Kur'an është udhërrëfyes në rrugën e drejtë. Ata që nuk besojnë shpalljet e Zotit të tyre, do të vuajnë një mundim të madh të dhëmshëm. Allahu është ai që ka nështruar për ju detin që në për të me urdhënin e ti, të lundrojnë anijet për të kërkuar dhuntit e ti dhe që ju të jeni mirë njohës. A i ka vën në shërbimin tuaj, që ka gjendet në qiej dhe në tokë, të gjitha janë prej ti, me të vërtet, në këto ka shenja për njerëzit që mendojnë. Thuaj u besimtarëve, që ti falin ata që nuk shpresojnë në ditët e Allahut, kështu që a i të shpërblej gjdo popullë, si pas veprave të veta kush bën mirë e ka për vete e kush bën keq e bën kundër vetes e në fund do të ktheheni të gjithë te Zoti juaj ne u dham bibëve të Izraelit librin pushtetin dhe profecin ne i begatuam ata me gjëra të mira dhe i ngritëm mbi të gjithë popujt e tjerë të asaj kohe gjithashtu ne u dham udhëzime të qarta mbi besimin por ata u përçan. Atëherë kur u erdhi dituria, pas i patën smirë në mes tëre, Zotë i ytë me siguri, do t'i gjykoj ata në ditën e kiametit për kundërshtit që patën. Dhe tani, ne të kemi vendosur ty në rrugën e drejt të fesë, andaj ndi që atë dhe mos shko pas dëshirave të atyre që nuk dinë ata nuk mund të të mbrojnë as pak nga zemërimi i Allahut. Pa dyshim, keq kanë për mbrojtës njëri tjetrin, kurse Allahu është mbrojtës i atyre që i friksohen ati e që ruhen nga gjynahet. Ki Kur'an është të si qartë, u dhe rëfyës dhe më për njerëzit që kanë besim të patundur. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqia, se ne do t'i bëjmë të njëjtë me ata që kanë besuar dhe që kanë bërë vepra të mira, se jeta dhe vdekja e tyre do të jetë e njëjtë sa kët që gjykojnë ata. Allahu i krijoi qiejt dhe tokën me qëllim të plot, në mënyrë që çdo njeri të jetë i shpërblyer për atë që ka punuar, e askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Mendo pak, Kush përveç Allahut mund të auzoj atë njeri Që dëshirat e veta i ka bërë zot Atë njeri të cilin Allahu duke e njohër për të til E ka shpën në humbje duke i avullosër dëgjimin dhe zemrën e duke i vën për dhe para syve të ti. A nuk po mërë një vesh? A ta thonë, nuk ka tjetër veç jetës së kësaj bote. Vdesi me jetojmë, dhe vetëm koha na shkatron. Ata nuk kanë kur farë djenije për këtë, ata vetëm ha me ashtu. Kur atyre u ledzohen shpaljet tona të qarta, argumenti i tyre i vetëm është, rinjallni të parët tanë nëse thoni të vërtetën. Thua ju, Allahu ju ajep jetën, pasta ju bën të vdisni, e mandej do t'ju tuboj në ditën e kiametit, e për këtë nuk ka kur farë dyshimi, por shumisa e njerëzve nuk e din. E ja Allahut është pushteti qiejve dhe i tokës, e kur të arri ora kiametit, atë ditë më do të humbasin. Atëherë, të gjithë popujt, do të isho të gjynjuzuar, zdo popull do të thirët në librin e vetë, e do të i thuet, sot, do të shpërbleheni për atë që keni bërë. Kjo është libri unë, që do t'ju tregoj të, të vërtetën, ne i kemi urdhuruar e njëjt, që të shkruajnë të gjitha që keni bërë. Përsa u përket atyre që kanë besuar, dhe kanë bërë vepra të mira, ata do t'i pranoj zotë tyre në mëshirën e vetë. Kjo është fitorja e lavdishme. Ndërsa mohu azve, do të thuet, Val, a nuk ju janë ledzuar shpalje të mija, por ju shfaqet me ndje malsi dhe u bët njerës të këqi. Dhe kur juve ju thuhej, premtimi i Allahut është i vërtet, ora e kiametit pa dyshim që do të vi, ju thoshit. Ne nuk e dim që është ora e kiametit, ne mendojmë së është vetëm një hamendje, pra ndaj nuk jemi të bindur. Natyrisht, atyre do të dalin në shesh të këqia që kanë bërë. Ne sot po ju braktisim në harres. Ashtu si që keni harruar ju takimin e kësaj dite, vend juaj është zjarri dhe për ju nuk ka kur farndihmësi. Këtë dënim Ju jo erdhin nga që i përqesht një qpaljet e Allahut dhe u mashtruat nga jetë e kësa i bote. Atë ditë ata nuk do të nëzirën nga zjarri e nuk do të pranohet prej tyre asë një arsuetim. Falenderimi i përket vetëm Allahut, Zotit të qjejve dhe Zotit të tokës, Zotit të gjithsis, ati i përket e tërmë allështia në qjej dhe në tokë, Ajo është i plotë fuqishmi dhe i urti